Mirit të votojnë ty? Sono bomba, ej. Mirë de. Sono bomba s'e sheh Mirin në finale. Miri. Çdo gjë varet te mekanizmi i vllait madh, se si shkojnë finalistët. Po, por ti, po ta kishe në dorë, s'e kishe pas Mirin finale. Me pas unë gja në dorë? E kam deklaru unë. E hek Mirin. Unë ma parë çoj miqtë në finale, se sa çoj armiqtë. Pra si Brikena çoj i mik. Atëherë po bjen kundërshtim me fjalët tua, se ti qysh po do mi fitu votat e Mirit pra, kur të shkon Ja edhe pra ta Miri në shpjegova. finale. Në qoftë se është pyetja cili do me çu në finale, Si rrin këtu, si ik shpi, unë prap Mirin zgjedh. E kuptove? Në një televotim për finalist, po, po, pra, po themi. Unë zgjedh Mirin. Miri edhe Rogerti. Miri, me, pra. Kush mendon që shkon? Në finale? Rogerti, normal, si. Normal. Jo, pyetje ishte cili zgjedh i erë. Po, po, ama unë të pyta tjetër pyetje. Normal. Po Mirin zgjedh, po cili? S'du me shku në finale me Mirin, duke i blloku votat njëri tjetrit. Këtë s'kuptojnë këto Brikena Mateo, se janë. Jo, nuk ka të bëjë Brikena Mateo jo, po, se. Po ta shpjegoj. Brikena ka audiencën e vet, Mateo ka audiencën e vet, gjithsesi, por unë mendoj që që ti në momentin e parë që t'jepet mundësia për me largu në këtë fazë të lojës, ki me qitë Mirin para tjerëve. Normal. Se ki interes me me pa jashtë. Pse? Ta shpjegoj. Për shkak të votave. Pse? Ta shpjegoj. E sqarove. Jo më vlla, jam lojtar unë, o zotni. Unë po Ta shpjegoj unë si. Në qoftë se kena kriju një bond shoqërie, kjo shoqëri ka marrë fund këtu, fillon atje. Kuptove? Ajo që the ti, Miri atje nuk ka lidhje me ty e gjëra, kupton? Unë furçat e gjanat nga robt nuk i ha. Ato mund të jenë të vërteta, po unë gjithmonë besoj vetëm bombën. Edhe bombën kaherë nuk e besoj. Pra, shoqnia mes meje dhe Mirit mund të fillojë njashtë. Këtu ka maru. Këtu rrimë për qejf, aq. Sepse s'kena ku me shku me cilin me nejt. Ma parë rrimë me njëri tjetrin se me ty, kuptove? I kena thanë gjitha që kena me thanë për shoqninë. Normal, po. Edhe për momentin sa jemi këtu bëjmë luftra të përbashkëta. Dhe po u tregove i dobët me zemër në këtë lojë, e ke hangër. Eh, që aty është esenca, Po kjo, kjo ka qenë forca jeme, po apo jo? Po, veç ti ke, ke hi shumë. Uh, ti je kanë edhe përveç asaj, ti ke prek shumë në pika shumë të dobta të njerëzve këtu. Kjo është loja, zotni. Po, loja, po, është e vërtet, është, unë e kum thanë, është e vërtet që loja është me provokime edhe gjithçka, po këtu është reality show. No, edhe është reality show esenciale ti me tregu që ti nuk je në jetën e përditshme Normal. Njeri që ti i prek no, gjithsecilin. Në familje, pa, li, pa pa sens. Kjo pra është loja. Një lojtar i egër. Që do shkojë në histori të Big Brother i Shqipërisë si një lojtar i egër. Dhe A mendon që e ke shkru historinë? Po patjetër, patjetër. Kush ka lujt ma egër se unë? Nuk njoh. A pra. Pra unë me zor po pres të jetë një i përbashkët me tanë bashkë. Një i madh. Kosova, Shqipëria tanë bashkë. Besoj ka mu bo. Kur ta fitoj? All Stars. Tanë bashkë. Besoj bëhet. Sepse la ty ndëndohen. Se...